Fushata elektorale e Sali Berishës vijoi këtë të diel në veri të vendit. Burrel dhe Bulqiza ishin ndalesa e radhës për kreun e opozitës, që shfrytëzoi takimet për të akuzuar qeverinë për korrupsion dhe për të prezantuar zotimet e tij në rast të marrjes së pushtetit. Në Burrel, Berisha e nisi fjalën me një minutë heshtje në nderim të dëshmorëve, më pas e fokusoi fjalën në akuzat ndaj kryeministrit Rama. Ky është një nga hajdutët më të mëdhenj të qeverisë vendore në Shqipëri. Miq, mos e merrni. Shikoni ç'është ky. Ky ka një vëlla që quhet Fatos. A e dini ju që Fatosi është një hajdut i pamëshirë i parave të ujësjellësit e Tiranës dhe tenderave në Tiranë? Ndaj akuzave nuk shpëtoi as kryebashkiaku i Burrelit, Agron Malaj, të cilin Berisha akuzoi për afera korruptive së bashku me vëllain e tij, Fatosin. Edi Rama mandatin e don për të shpëtuar nga krimet e tij monstruoze që ka kryer ndaj shqiptarëve. Po unë jam këtu. Unë jam Sali Berisha. Dhe unë jap fjalën. Unë u jap fjalën matjanëve dhe shqiptarëve, se ai kurrë, kurrë nuk do shpëtojë. Ai do përgjigjet një një për ato që i ka bërë Matit dhe Shqipërisë. Ai e bëri provën, tani është radha ime. Tani do ta shofi ai. Nga podiumi, Berisha premtoi një paketë fiskale me ulje të ndjeshme taksash për sektorin e ndërtimit dhe rritjen e pagave e pensioneve. Ulje të madhe në çmimet e ndërtimeve. Prisni. Ça ndodh sot? Kanë dhjetëfishuar taksën mbi sipërfaqen e ndërtimit. Ajo ishte 2%, e kanë kthyer në 10% të çmimit të shitjes. 3% taksa sociale hiqet. Përpara minatorëve, ai premtoi miratimin e statusit të minatorit brenda 100 ditëve të para të qeverisjes së tij. Kontratën e firmosur me presidentin e Bashkimit të Pavarur të Sindikatave të Shqipërisë për minatorët, për gjeologët, për naftarët, statusin e tyre 100% sipas kontratës. Plotësisht. Në Bulqizë, në përfundim të fjalës së tij, Berisha sfidoi sërish kryeministrin Rama për një përballje publike. Po ti je i trembur, je i tmerruar. Në qoftë se, jo, ti bën si i rrjedhur, nuk je i rrjedhur. Ti edhe kloun bën. Prisni, prisni. Prisni, por prap, hajde këtu në këtë sallë, të dalim para këtyre burrave. Po ta mban, hajde këtu. Mos dil me Lamborghini e Noisit, po dil me këte. Hajde, dil me këte.